Kjo është plamendosja e projektit si dhe sheshi ku do të zhvillohet. Kjo këtu është rruga kryesore. Ne do ndërtojmë në këtë lotin këtu 10 ndërtesa, gjithashtu edhe një qendër tregtare në anë të sajtit. Kjo do tjetë edhe një hapësirë publike për zonën, apo jo? Po, pikërisht në këtë drejtim. Kjo këtu është komisariati i policisë. Ndërsa në këtë lot do të ndërtohen ndërtesat e tjera. Këtu kemi dhe një pamje tridimensionale të projektit. Bloqet e para, bloqet e dyta, si dhe një zonë parkimi. Parkimi do tjetë në në tokë, apo jo? Po. Ne kemi këtu tre hapësira parkimi për 380 automjete. Në projekt është edhe shkolla që duket këtu. Ndërsa kjo këtu është qendra tregtare. Shumë mirë. Kjo është fasada ku duken edhe njësitë e shërbimit në katin për dhe. Sa njerëz nga kompania juaj do të punojnë këtu? Aktualisht ne kemi marrë disa punë fillestare me kontraktor rreth 30-40 punëtorë. Pjesa tjetër e njerëzve do të vinë nga Turqia. Ne duhet ta përfundojmë këtë punë ndërtimore brenda një viti. Brenda një viti. Po, brenda një viti. Shumë mirë. Besojmë gushtin tjetër. Gushtin tjetër njerëzit do të fillojnë të banojnë këtu. Besojmë nga fundi këtij viti do të shohim ngritjen e karabinas. Do ta shikoni brenda 3 muajve. Ju jap fjalën time. Shumë faleminderit. Sot jemi në Laç, së bashku me kryetaren e bashkisë, me Majlindën dhe me administratorin e kompanisë turke që do të ndërtoj në Laç atë premtim që ka dhënë qeveria turke dhe presidenti Erdogan. Tu do të ndërtohen mbi 500 apartamente, 524 apartamente, së bashku me hapësirat publike dhe me një qendër biznesi, po me atë që ka marrë angazhim qeveria turke në 17 shkurt të këtij viti. Në krye të një viti, këtu qytetarët e familjeve që kanë humbur shtëpitë e tyre dhe që nuk kthehen dot për shkak të dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit të vitit të kaluar, këtu do të kenë shtëpitë e tyre të reja, hapësirën e re komunitare me apartamente, me hapësirat publike, me qendrën e komerciale, me shkollën dhe me bashkinë e re që do ta ndërtojë qeveria shqiptare. Unë sërish dua ta falenderoj popullin turk, qeverinë turke, ministrin e infrastrukturës së strehimit të qeverisë turke që ka qenë në komunikim të vazhdueshëm me mua dhe me kryeministrin Rama, dhe sigurisht edhe presidentin Erdogan për premtimin e mbajtur. Sot për komunitetin e Bashkisë së Kurpinit, të qytetit të Laçit, është një ditë datë e shënuar. Për ne si qeveri është një datë ku konfirmojmë premtimin e dhënë dhe sot të mbajtur. Për një vit do të vim për të dhënë çelësat banorëve. U sigurisht që sot deri atë ditë do të vim shumë shpesh me Majlindën dhe me Servetin për të parë se si këtu mbin rritet, konsolidohet një premtim i dhënë, pra nga një premtim i dhënë në një jetë të re ekonomike, sociale dhe urbane. Pas gjithë asaj sfide që kaloi qyteti i Laçit por dhe gjithë rrethi i Kurbinit, sot hapim themelin e parë për t'i kthyer në normalitet banorët, qytetarët laçian, popullin Kurbinit. Dhe njëherë nga zemra falenderoj popullin turk, qeverinë turke, presidentin Erdogan, pa dyshim kryeministrin e Shqipërisë Edi Ramën, për gjithë mbështetjen që i dha popullit të Kurbinit për t'i kthyer edhe njëherë banorët në jetën normale. Sot qytetarët e Laçit dhe qytetarët e Kurbinit kanë çatë numërojnë
shumë e shumë gjëra që po bëhen që nga ky sajt, që nga shkollat që po ndërtohen edhe në Mamuras, edhe në pjesën tjetër të bashkisë, që nga infrastruktura që tashmë ka filluar, që nga ujësielësi që është në fazë të avancuar, pra jo një as dy, por shumë vepra të bëra nga qeveria Rama dhe sigurisht nga këmbullja e kryetares së bashkisë Majlindës. Jemi në fazë të avancuar të rindërtimit, sot nuk jemi thjesht më në fazën ku bënim projektet, në fazën ku i parashtronim projektet, sot jemi në fazën ku i prekim projektet, prekim tullat, prekim llaçin, kemi filluar të prekim e të shohim godinat e shkollave të shkojnë në katet e dyta dhe të treta, kemi parë qytetarë që të marrin grantet që shumë kush më thotë nuk i kishim besuar se do të merrim ndonjëherë ato para, nuk janë pak. Sigurisht në kushte të vështira të Shqipërisë janë 80 milion dollarë që qytetarët e zonave të dëmtuara kanë marrë dhe në fund të shtatorit, maksimumi fillimit tetorit, ku të gjithë zonën e dëmtuar do të fillojnë edhe projektet e pallateve, Durrës, Kavaj, Rogozhin, Urbin, Kruj, pra në të gjithë Tiranë patjetër në të gjithë zonën që është dëmtuar nga tërmeti i vitit kaluar. Nuk është më premtim, por është premtim i mbajtur. Dhe nuk do pushoj asnjëherë së ndari me qytetarët që në ditë të mira, siç i referohemi ne zakonisht në ditë me diell, kushdo premton e kushdo thot fjalë të bukur. Në ditë shiu kur nga qielli bien dhe gurë, themi ne nga jugu, atë ditë kush të gjendet? Atë ditë ku gjen kjo majorancë, kjo qeveri, ky kryeminist. Dost ve kardeş ülke, Arnavutluk'ta olmaktan gurur duyuyoruz. Jemi të nderuar që jemi një shtet vllazërimi. Depremin olumsuz etkilerini en iyi bilen ülke herhalde Türkiye'dir. Për shkashet e tërmetit që ka ndodhur, si Turqi ne i dim shumë mirë problemet. Inshallah bir yıl içerisinde bu projeyi bitireceğiz. İnshallah brenda një viti mbarojmë këtë projektin. Bu benim ve Albayrak firmasının sözüdür. Kjo është fjala e dhënë nga unë dhe nga kompania Albayrak. Çok teşekkür ederim. Ju falenderoj.